Nga ka marrë më shumë lidhja? Nga unë. Nga unë, babi. Mirë, mirë. Është e vërtet. Është e vërtet. Them se është e vërtet. Si e përcakton babi gocën? Ja, kam thënë një shprehje çik matematikore, do. Që? Si një hipotezë, do, më thonë që vërtet ka qenë shumë e mbarë, pra ne thosha kjo është një hipotezë, sepse thua diçka si kur tjetë kështu, dhe ashtu ishte Livia, do. Në fakt, më bëtë qefi që po e thua dhe këtu, se në fakt është komplimenti më i bukur që mua më është bërë ndë një herë, e më është e shumë. Livia, momentet e vështira që ka kaluar familja, prej mamit, ekzistencës saj në politikë, si keni përjetuar ju? Pa tjetër që kemi ndarë me mamin çdo shqetësim, është diçka që përjetohet me shqetësim, ka të dhëmbin disa fjalë që thuhen të pabazuara. Për më tepër që marrëdhënia në nebi, sa më shumë që vitet kalojnë, aq më deri diku dhe telepatike. Unë e kuptoj më një herë mamin nëse diçka nuk shkon edhe nëse ajo nuk më shpreh mua. Por me gjitha të fokusi nuk ka qenë asnjëherë te ana negative, por ka qenë tek angazhimi që edhe unë dhe babi kemi për të krijuar asaj një sistem supporti me shumë dashuri edhe me shumë burajo për të ecur përpara gjithmonë. Livia, me kënjë tonë? Unë me dy zemrat e mia. O, me mamin dhe me babin? Po. Akoma? Ende. Nuk e ke një shok ti? Po, e kam një shok shumë të mirë. Prej sa vitesh? Por kemi goxha vite bashkë, ndoshta së shpejti mbushet dekada. 10 vjet? Po. Kush nga ju të dy nuk e lë Livian që të shkojë të bashkëjetojë me shokun? Askush. Askush, është zgjedhje. Shikor, çfarë ndodh në shtëpi kur merret vesh që goca ka lidhje me një shok? Është si fjala shok, është një shok. Sidomos baba i ardit do e provosh. Ke Po prandaj po të ylli pyes. që ke do e provosh. Në fillim, se çdo baba në fakt nuk e mendon që mund të ketë një djalë i denjë për vajzën e vetë. Kështu e mendon. Pa, kështu e mendoja. Dhe harrojmë që edhe ne vajzat e huja Kështu kena ta marrë, do më thonë. kanë menduar dhe prindrit e Lilitës. Në Si a thot goca prindërve që mami, babi kam rënë në dashuri? Po, sa e të mërshme duhet tjetë. Ka qenë një gjë shumë normale, të them të Vërtet? drejtën. Prindrit e mi në këtë aspekt kanë qenë fantastik nga mënyra se si e kanë mirëpritur Albin dhe se sa rehat e kanë bërë atë të ndihet. Ka qenë diçka shumë e natyrshme. Albi e ka Tashi emrin. Albi quhet Shoku. dhe familja jonë nuk kuptohet pa Albin. Tashmë Vërtet? është 100% kështu si thua. Sa mirë. Ne nuk jemi më vetëm tre, po jemi katër, se është edhe Albi një pjesëtar shumë i dashur i familjes. Si do ta definonit ju Albin? I ke pyetur ndonjëherë mamin me babin? Një përkufizim për Albin apo jo? Jo, ta Jo. dëgjojmë Po sot? ta dëgjojmë. Unë çuni mirë. Vetëm kaq? Ajo është shumë e rëndësishme. Është zemra e Livjas edhe nuk është pak. Fakti që është zemra e Livjes, është një djalë që vjen nga një familje mrekullueshme në fakt. Pa dyshim, ajo që mua më gëzon shumë si nën, është i butë, i ëmbël dhe shpesh në familje bëhemi skuadër. Unë me Albim jam skuadër, sepse sikur ngjajmë një çik në këtë durimin, në këtë qetësinë, në këtë fjalën e zgjedhur kur Është bisedojmë. ekipi Jemi kundërshtar. edhe ekip kundërshtar, kemi Divjan me Ligorin. Po Prandaj ta sinqerisht, ligori vetëm puni mirë. Vjera nuk pushon vjera. Ne jemi shumë të kënaqur për zgjedhjen që Livja ka bërë.